përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Sarandës në rrugën Turizëm Kanali Çukës. 32 vjeçari Edmond Mehmeti është ekzekutuar me plumb në zemër. Dyshohet se ekzekutuesit janë shtetas kosovar. Komisariati i policisë së Sarandës bën me dije se 32 vjeçari Edmond Mehmeti nga Saranda është ekzekutuar në orët e vona në rrugën Turizëm Kanali Çukës në qytetin e Sarandës. 32 vjeçari i cili punonte si marangos në qytetin e Sarandës është qelluar për vdekje me armë zjarri jashtë automjetit të tipit Peugeot ngjyrë blu. Vrasja fillimisht u dyshua për larje hesapesh pas një konflikti banal të nisur një ditë më parë në një lokal. Burime nga vendngjarja bën me dije se viktima është qelluar me një plumb në zemër dhe përpasoi ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Policia e Sarandës po punon për identifikimin e autorëve të ngjarjes, ndërsa kanë ngritur postbloqe në aksin rrugor Sarandë-Ksamil. Kështu, pak orë pas vrasjes së 32 vjeçarit në Sarandë, blutë e komisariatit të këtij rrethi kanë rënë në gjurmë të autorëve. Sipas të dhënave nga grupi hetimor, autorët dyshohet të jenë shtetas nga Kosova dhe se krimi ka ndodhur pas një konflikti për motive banale. Nga informacionet e mbledhura nga dëshimtarët, mësohet se viktima Edmond Mehmeti ishte grindur me kosovarët një natë më parë. Ndërkohë nga kyçyrja e vendit të ngjarjes, firmohet se 32 vjeçari është qelluar jashtë automjetit me një plumb të vetëm në zemër. Në komisariatin e policisë së Sarandës deri tani janë shoqëruar rreth 20 persona, ndërsa në lidhje me këtë ngjarje është ngritur një grup i posaçëm hetimor me specialistët më të mirë të drejtorisë së policisë së Vlorë kundër krimeve të rënda në bashkëpunim me prokurorët të Sarandës. Sot është afati fundit për shlyerjen e detyrimeve të energjisë elektrike nga bizneset turistike. Të gjithë bizneset konsumatorë të energjisë elektrike në zonat bregëtare që janë debitorë për faturat e prapambetura të papaguara ndaj OSHE-s, për në datës 10 korrikët duhet të likuidojnë detyrimet, në të kundërt nuk do të mund të kenë mundësi për të furnizuar me energji elektrike. Sipas burimeve të OSHE-s, këto biznese nuk kanë afat më shumë edhe se 20 ditë për të paguar faturën paraardhëse, pasi nuk do të lejohen më që të krijojnë borxhe të reja. Ndryshe nga bizneset, konsumatorët familjar kanë afat deri në 15 korrikë për të përfituar nga skema lehtësuese e pagesës e faturave të energjisë. Pas kësaj date nuk do të bëhet më asnjë tolerim, thon burimet e OSHE-s. Në periudhën maj qershor pas inspektimeve, OSHE-ja deklaroi se rreth 70% e bizneseve zonale që operojnë në zona turistike nuk kishin shlyer faturat e energjisë elektrike duke akumuluar rreth 2 miliardë lekë borxh ndaj shtetit. Nga kontrollet ka rezultuar se kryesisht këto biznese janë sezonale, çka e vështirëson më shumë mbledhjen e detyrimeve të prapambetura për energjinë elektrike të konsumuar, ndaj OSHE-ja është prehur vendosur se në rast të mos lyrjes të faturave, ato nuk do të furnizohen më me energji elektrike. Në mes të muajit të maj, OSHE-ja publikoi skemën lehtësuese për konsumatorët familjar, prej së cilës kanë përfituar falje në masën 80% të kamadvonesave rreth 10.000 abonent nga 170.000 debitor familjar gjithsej. Sipas të dhënave të OSHE-s, në qershor, arkëtimet arritën vlerën me 11.4 miliard lekë më shumë se e njëjta periudhë e vitit 2014, ndërsa humbjet janë në nivelin e 32.3% nga 20.3% që ishin vjetë në fund të qershorit. Komisariati i policisë së Sarandës bën me dije se në fshatin Markat është azgjësuar një parcel ku ishin mbjell rreth 200 rënjë bim narkotike të tipit cannabis sativa. Policia e Sarandës bën me dije se ka zbuluar dhe ka zgjesuar një parcel me 200 bimë narkotike të tipit cannabis sativa. Bima narkotike u konstatua në fshatin Markat në një vend të rrethuar me shkure, ku ishin të kultivuara këto bimë narkotike me gjatësi 20 cm deri në 120 cm. Një zjarr masiv ka përfshirë sot malin që ndodhet midis së fshatit të Dhivër dhe Memoraq. Reparti zjarr fikseve ndodhet në vendin e ngjarjes. Një zjarr i përmasave të mëdha ka rënë ditën e sotme në një nga faqet e malit dhe konkretisht midis së fshatrave Dhivër dhe Memoraq. Bëhet me dije se janë ndjekur kullot dhe dru velanidhi. Ndërkohë zjarr fiksit ndodhej në vend ngjarje duke luftuar me flakët. Gjykata e arbitrazhit sportiv më në fund ka vendosur drejtsin, duke i dhënë fitore në Shqipërisë me 3 pikë
në ndeshjen e shumë përfolur midis Serbisë dhe Shqipërisë. Ashtu siç pritej, gjykata e arbitrazhit sportiv i ka dhënë fitoren me 3 pikë Shqipërisë për ndeshjen ndaj Serbisë në tavolin. Pas lajmit të shpërndarë nga disa portale, tani vjen edhe konfirmimi nga kreu i FSHF-s zoti Armando Duka. Shqipëria merr 3 pikë të mohuara për ndeshjen me Serbinë, duke u ngjitur kështu në kuotën e 10 pikëve dhe duke u barazuar me pikë të barabarta me Danimarkën. Në këtë mënyrë rruga e Shqipërisë drejt Euros 2016 bëhet gjithmonë dhe më lehtë. Shumë tifoz kanë shpërthyer në gëzim. Francë na prit. I pari që reagoi në rritet sociale ishte kryeministri Edi Rama. Super, jashtëdomethënë drejtësi europiane. 3 pikë për kombëtaren Kujezi në Beograd. Forca Shqipëria, shkruan ai. Një ditë më parë FIFA e renditë Shqipërinë në vendin e 36 në botë, një rekord historik. Ndërkohë Serbia renditet në vendin e 43. Ndeshjet e torit të shkuar në Beograd u ndërprer pas dhunës ushtruar në fushë ndaj futbollistëve shqiptar. Por UEFA nuk e mori parasysh këtë, duke lënë situatën të barabartë. Pasi i dha 3 pikë serbëve në tavolinë, u hoqi. Qendra Kulturore Sarandës në bashkëpunim me pedagogët e Akademisë së Arteve kanë organizuar dje mbrëmjen muzikore, ku merrin pjesë artistë dashamirës të muzikës klasike, qytetar. Njëkohësisht në këtë aktivitet ka marrë pjesë dhe kryetari në detyrë, zoti Stefan Çipa, si dhe kryetaria e re, e cila fillon së shpejti detyrën, zonja Floriana Koka. Në një mbrëmje me temperaturë të lartë, si ajo e djeshmja, vetëm notat melodioze muzikore të harqeve të krijuara nga pedagogët e Akademisë së Arteve dhe talenteve në violin e piano të qytetit tonë, në mbrëmjen koncertore që dje mbushi sallën e konferencave të Hotel Butrindit, mundën të sillnin freskinë të shiruar. Një freski dhe fllat shpirtëror të munguar prej kohësh në qytetin tonë që erdhi me një frymëzim të ri dhe cilësi interpretimi në këtë sezon veror. Me një repertor muzikor kryesisht klasik të autorëve të njohur botror si Mozart, Vivaldi, Bach e Strauss, kuarteti i harqeve të pedagogëve të Akademisë së Arteve me profesor Ramazan Peku në violin, Edlira Shkurti në viol, Ani Alimemaj në violinçel, Miron Peku në violin dhe Nedi Gizdari në piano, së bashku me nxënësit e drejtuar nga violinisti Zamir Brinja me moderatore Pranvera Brinjën, dhuruan për spektatorin ardhëdashës dhe të apasionuar mbas muzikës klasike një koncert të këndshëm instrumental me perlat e autorëve të mësipër. Një bashkëpunim ky qendrës kulturore të Sarandës me pedagog të Akademisë së Arteve Tiranë, i cili nuk është i pari midis tyre. Fillimisht drejtori i qendrës kulturore zoti Zau Vasili falenderoi instrumentistët pjesëmarrës dhe ftoi të pranishmit për të ndjekur një koncert instrumental të veçantë dhe cilësor me pedagogët e Akademisë së Arteve. Ka ditë që Pranvera ka ikur dhe ja ka lënë stafetën verës kësaj stinë të bukur të sezonit turistik. Po së nga që i lehtë largimi saj, sepse i avonën me korin e sistrimave të bilbilave po laureshës, a e kalen pas, pikëri sonde, në këtë mbrëmje të bukur muzikore, ku pulbarda të stinës do kërgjizohen në futurime tingujt të instrumenteve të pedagogve të dëgjuar të cilët, kanë kryuar disa sting të tilla në qytetit tonë të bukur. Një koncept i tillë sot, mbas lodhjes së fushatës zgjedhore, është si të thuash një pije e ftohtë ndër freskinë e rashkës që t'i japin këta muzikantë. Mund të them se këti kuartet ka kohë që ka ngritur qerdhen e vetë në qytetin tonë, por ajo që duhet theksuar sot është fakti se kësaj foleje i afrohen dhe sa qëndrimat të brisa fëmirorë, të cilët i shohim në rrugë me violinën në duar e që ne jemi mësuar të themi artistët e zamirin, të cilët janë një fidanishte dhe sot do të kenderin të cicërinë në qerdhen e artistët e gjuar për të na abituar ne. Ky bashkëpunim ndihmon jo vetëm në gjallërimin e jetës kulturore të qytetit, sidomos tani në sezonin turistik, ku aktivitetet kulturore janë të domosdoshme sepse shërbejnë për argëtimin e gjithë pushuesve vendase të huaj, të cilët kanë zgjedhur qytetin tonë si destinacion turistik për të kaluar pushimet, por ndihmon njëkohësisht dhe në rritjen profesionale të violinistëve të vegjël, të cilët në drejtimin e violinistit Zamir Brinja kanë vite që ushtrohen në instrumentin e bukur të violinës, duke dhënë vazhdimisht koncerte në përbërje të qendrës kulturore për spektatorin e qytetit. Në këtë koncert kras pjesëve instrumentale të ekzekutuara nga kuarteti harqeve dhe dyshja Peku Brinja, interes të veçantë të spektatori pati dhe ekzekutimi në piano një pjesë instrumentale nga pianistja e talentuar Ana Maria Beqo dhe kënga franceze kënduar nga fituesja e gjeniut të vogël Vanessa Sono. Aktiviteti djeshëm ku merrin pjesë artistë prindër të instrumentistëve të vegjël dashamirës të muzikës klasike u sponsorizua nga Raiffeisen Bank, e cila disa herë ka qenë prezente me mbështetjen e saj financiare për aktivitete të ndryshme kulturore.
që organizon Qendra Kulturore Sarandës. Në koncertin instrumental merrin pjesë gjithashtu dhe dy kryetarë të Bashkisë së Sarandës, kryetarin në detyrë zoti Çipa dhe kryetari e re që pritet filloj detyrën zonja Floriana Koka. Qendra Kulturore Sarandës mbas këtij aktiviteti që është i katërti në këtë sezon po punon për përgatitjen e një koncerti variete me këngë, valle, humore, pjesë instrumentale, i cili do të jepet në ditët e para të gushtit për gjithë pushuesit në Sarandë në shëtitore në Buzdetit te Limani. Kjo qendër si çdo vit ka një kalendar të planifikuar me aktivitete të ndryshme që do të jepen në vazhdim gjatë gjithë sezonit, duke qenë kështu sa më pranë komunitetit dhe pushuesve në këtë qytet. Të nderuar teleshikues, ndoqë që të edicionin informativ të ditës. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Miru pafshim në edicionin e radhës.